Përshëndetje, përshëndetje, miq të dashur të emisionit Privé. Më mbrëma dhe mirë se po takohemi. Më mbrëmin e sonte me nisim me një material i cili ka ndodhur gjatë javës që po lëm pas. Një gotë për ty ishte albumi i Ledri Vulës, të cilën promovoi në një ambient fantastik në Zone Club në Prishtinë. Në vijim do të keni mundësi të shihni se kush ishte i pranishëm, çfarë thanë kolegët për të, çfarë atmosferë mbizotroi, gjithashtu edhe këngët të cilat diti bëj vetëm Ledri. E ndjekim bashkë në vijim. Mund që duken shumë, por besoni ose jo, Ledri Vula është në prag të rrëmbullaksimit të plot 20 viteve në skenë. Në prag të këtij përvjetori që vjen vitin e ardhshëm, ai nuk e nisi sezonin pa një super album. Një GOAT për ty u prezantua mes miqsh gjatë kësaj jave që po e lëm pas. Sigurisht në event nuk munguan fytyrat publike që janë brenda shoqërisë së Ledrit, por edhe në projektet e albumit. Shumë erdhën me gjithatë dhe plot që kanë qenë ndër vite në projekte me reperin munguan. Kida, Kresha, Dafina, Mozik Tajna priteshin, por për arsyet e tyre nuk qenë prezent. Teksa hapësira Zone Club po mbushej, morën përshtypjet e para nga shumë prej tyre. PM në promovim erdhi vetëm pak ditë pasi e provoi prezantimin krah partnerës së tij, Sarës. Tën u ku një prej eksperiencë më të mira në aspektin televizor, po folis, unë nuk jam prezantu, s'kuptohet, po me ndihmën e kolegës që kum pas në bashkë prezantim, ja kena dol shumë mirë dhe për një me ishtë një përvoj e bukur kështu që për gëzhe që e gazetarë se për një me pjavlejke me umirë me këtë qështin, me këtë sport. Mdoket ke pranu sa me abo qefin edhe më ndi rrugës dull diçka e mira? Jo, që realisht unë dzune qëtu, po, ta shajt po vi për ty. Edhe pse koshire kom qenë edhe ma hedet, po ta qef me sfidu vetën edhe në rullin prezentusit, kështu që keni, për një me keni eksperiencë shumë e mirë edhe të ardhë më s'pjotike. Që do të elion muzike një këthejrë sportit mirë. Sport në prezentusit. Ama ke shumë, për një me keni eksperiencë e mirë. Dija me kom një pyetje për juve, si dosta të Ledrit, po jo veç dosta, po edhe njerë që mire me muzikë, një fa review i të albumit, sa këni më rime ngu, pikongve që jenë dalë, që kanë me dalë. Qëto që jenë dalë, se dhe maherët nga pëtën pytja njejtë, ke do më thonë që jenë dalë i kena ndëzhu. E qëto që kanë me dalë i njëna që ta shmrena. Besoj që Ledri muzikë të ke që zbën kështë që e dina që ka mujtë me bo, se që ka me pasë në album. Une i kom gujnë gjithë një 4 kongë të albumit, kështë të pa publiku me cek, adhe maherët dykon me një intervjist tjetër. Edhe për një me i ka kongë shumë të mira, edhe besej që ka me kongë një prej albumeve në shtamat mirë atletit, përshkak se ka pënu djoli për këtë dit, edhe si që cek edhe fajteri, Ledri kongë të shia nuk bënë, kështë që krejtë që ka ju preferej dëgjuzve edhe audiencës, edhe dëgjuzve është shia në këtë album që është shumë mirë. Edhe për fund që është bënirë që s'ta bona pytje në kur ki mu feju me Sarën, së t'kan ljohë? Nuk e di. Nuk e di valojnë, nuk e kumenu këtë pjesë, besej që e linë atër shumë, ama që shpeshone nuk është shumë larkë. Qëtë veri ose jo, veç në ashtë të ndjeshtë? Qëtë veri jo. Zbesej që dhe se janisi, kom shumë angazhime, po nuk do me thunë që nuk do dhe najsen, ta është përdu me zgotë ma shumë. Po, leja, është vlaqë. Shumë shte muni kesh, bre. Hajde, këna që një sotë. Hajde, partijë shumë dhe ju vjeni shumë mirë. Në jam shumë krenar për muziken tonë, jam shumë krenar që platforma jem ka arritë në një nivel ka që të nalt edhe po dëgjohet edhe në Europë edhe që kum kontribu sa do pak në muziken tonë shqiptare. Unë jam vetëm njani prej vaganve të trenit që shkojna në drejtim me rritë muziken, me ngrinë me pjadistar, kështu që unë jam shumë happy dhe me njërën si ka jetë dhe me gjithë shka. Kejtë ata që minunë që meritoni të pushu tash masë që kërë sezona jë nga bim, tash po flitet e po për flitet edhe pjesa e menagjimit, pjesa e artistave, a më thonë për harë që e ki nën veti Brunën. Fanderit shumë. Po, unë e tash jam edhe të pjesa e menagjimit, realisht kom qenë gjithmonë mbrapa me menagjim, disa emra cilat i din edhe të Angel dhe të tjerët, kom kontribu, po tash
në fakt jam t'ju marr dhe me Brunon. Bruno merret më shumë me ekipën që ja kom aranzhuve sa i doli kënga me Nora Istrefin, i ka edhe një dy bashkëpunime që kam i qit para vitit ri, e kështu me radhë, kështu me radhë. Jemi. Love you. Tash, dorën zamër unë po shonë për evente, po ti ti qka event s'po bënë, s'po ti a oreni për nëjë farë eventi, a këzim familjara, henga. Kur të bona bo për herë dytë, ju thiri i krejtve. Kur të bona për herë dytë, atëherë e bëjnë aje organizim tijë, që për ndryshe. A, unë gata i momenta so? Ja, largë është njerë. Nën mujë plus. Nën mujë, oh, shumë mujë tjenë. Shumë kush do thoshte që arditin mbase nuk vjente eventi Ledrit për shkak se mund të ketë hatërmbetje nga mos fitoren e Dancing with the Stars, ku e kishte rivalesaren? Jo, për te të gjithave, unë me Saren ndaj mi mësi shumë bukur, dhe përveç kësaj, njofë më përpare Ledrin se është njëja Saren, kështu që edhe sikur të kishte diçka mes meje dhe Stars, sigurisht jam shumë i lumtur që e para më kaftuar, dhe dyta jam i pranishëm me një super event që ka organizu Ledri sonte. Nuk e di, mos ke një favorite nga këto këngë të albumit që mbasi ke dëgjuar ato që s'janë publikuar? Po preferoj ta dëgjoj gjithë albumin sonte, sepse është më bukur ta dëgjosh në lançim dhe pastaj mendoj që preferuarën time do ta bëj share në rrjetet sociale, kështu që. Ardit, kjo periudhë për ty nuk e di a është periudhë më e qetë pas Big Brother Fan Club, në të cilin ishte në rolin e opinionistit këtë vit. Po besoj që nuk ka qenë lehtë, ka qenë sfilitse, për shkak se ke pasur një mendim kështu anti-shumicës me doraste, që mund të ketë bërë prej të kritikave, të komenteve të shamjeve, të mallkimeve. Unë jam gjithmonë, kudo që ka kritika, kudo që ka edhe komplimente, unë jam gjithmonë aty, kështu që mendoj që nuk do kompromentohesha kurse si dhe nuk do bëja kompromise për hir të famës, për hir të disa komenteve më të mira. Unë jam ai që jam, e kam bërë gjithmonë, edhe në Big Brotherin tim. Këtë vit shyqyr Zotit kisha edhe një rol akoma më të rëndësishëm, kështu që mendoja që do isha duke pushuar, por ja që muzika nuk të lë më kot pushosh, boll më ka lënë kohë, jo Dancing, jo Bigu, dhe është një verë goxha e angazhuar me goxha projekte që mezi po pres ti publikoj. Dalim të projektet në fund, mirë për kam edhe një dy pytje për këtë pjesën e Bigut. Cili është një parashikim, cili është një prognoz që je i bindun që do të dali në muajt në vijim? Ka ato që ke thënë? Për Bigut? Jo. Okej. Dore Luizin nga Kjara? Jo, s'do dohet komentoja farë, me thënë drejtën mbi Kjarën dhe Luizin, se është bërë te për të kjo komentimi rreth qiptit. Unë nuk është që kam patur noj, le të themi, nuk kam qenë noj fancy çmendur i lidhjes së tyre. Vazhdoj mos t'jem, kështu që me këtë besoj e kam dhënë mendimin tim. Po sa i përket prognozës që unë kam thënë përpara, mendoj që përveç Luizit të gjitha emrat e tjerë do shohen shumë shpejt. Gjë që nuk ka ndodhur aq në mas me Big Brotherin e kaluar. Në këtë vit po. Si ishte bashkëpunimi me Megi Pojanin në një fjali, si du t'a përshkruje? Interesant. Vera do jetë po kaq interesante sa bashkëpunimi me Megi në Fan Club? Vera do jetë shumë interesante, me thënë drejten, kam ca projekte shumë bukra, ca festivale shumë bukra, ca projekte bashkëpunime shumë të mira, me zi po pres me këto ca ti publikoj. Ron, independent muzik, independent këtu po të shokë kështu si elektoren i lirë të qarkullu me dosta, po pëse jetu e shiju, a? Normal, njëre veti në ordë, veti në atë shku, veti në atë usilë, vetë për bojnë anket. Mirë, mal, erdhe me këshyrë që ka bo letre me albumin e tina, të nga promovë në albumin e tina atri, të këshyrëm 14 kongat përveç atynet që veqë ka qitë, i këna njitë, edhe të ashtë, the rest is to come. Po nalëm pak të si artes, dhe më thone, ki një farë etape 3 tonën në karierë që nënkuptën një farë rukëtimi pa dikon për mas, qysh ke për ty që këtë debutim, mujna me thonë, me projektin e ri, qysh ndave me përshtype që i morë dhe me komente që i morë e feedbackon? Për momentin, mas publikimit ka nga sre, papje, jo mdo shumë i knoshën me feedbacken, pak jashtë apërit shmërive, ka qenë një feedback këgja i mirë, ka qenë këgja pozitiv, edhe përveç që gjithka ka shku nice edhe gjatë procedurës që e kena zhvillu kongën, edhe masë që e kena publiku, gjithka ka shku shumë fa e njëre, o kondë e all love, këtë i gjemë e po ma shumë.
E ke pas një support prej fytyra publike për mas publikimit të këngës. Më kalon për shtypje pash finalistja Big Brother, Gjuli, ta kishë bosh herë këngën, thash më s'taka bëbëri nati Dafinës. Jo, la Gjuli, shumë ljoqë, ke kom taku, jëm njoftu me të edhe kështo personalisht. Pas një muhabetit shumë mirë, shumë të shëqnu shumë me të, dhe më thonë edhe e ka vendus me më supportu edhe me këngën të më të reqeve që kom publiku. Mos patët frekuensat njëtë adminimit për Dafinën me qënë se sëshin i do mirë dytë. S'di që me thonë, se di që parmenime, koni, kamenime dhe mirë. S'pas karo lofi, do me thonë. S'na karo lofi për ta pinë e nesë. Që e sonë nëzët ngusa pak për fund, që e sonë të vindë. Fak dirit shumë, ta ozame. Në fakt ka qërë gjerë e dina mesaj në brëmë, se s'do vje, se në fillim ishte që nuk do vje, duke pas impenjime që shumë të në Tiranë. Por e bërë gjatë natës, do hiki prap gjatë natës, sonë të këshu që duhet vise zbonë. 12 javë bashkë televizivisht, mirë po edhe disa të tjera para me prova me Sarën, a të ka infektu me muzikën e Ledrit gjatë prova për dancing? Shka, unë kam suar tekstet të këngëve pare se dilnin, nuk është jam një fan si hip-hopit, them drejten, por që, po të ishë Instagram, janë ca video që janë gati 1 milion views të mjetë në hip-hop që s'ka ndodhë kur. A ke një këngë favorite nga këto që i ke dëgjuar të Ledrit në albumin e ri? Unë jam për të rion, për prek që klipi ka dalë, më përqen klipi, dhe besoj që do vazhdoj të shqipni se sa mirë do shkojnë këngët. Të tjerat nuk i zbulojnë, dhe ishin i sot. Super. Sa i përket raportit me Sarën, ju keni qenë jashtë zakonisht lidhur gjatë kohës e dancing, ishit si motër e vla, dhe me thonë konstant bashkë të pandarë. Mirë po pastaj me përmundimin e aventurës, si po i gjeni balancës, se s'po ju shoh shumë në Instagram bashkë? E keni parë në Instagram ku ishte Sara për para? Para një dy ditësh, ishte në Mykonos. Kishtë e dilinë ku shëra vetë, edhe unë aty isha. Por e se nuk dalim në Instagram, i prapë shokë të ngusht. Nuk ndalim më nga njëri tjetëri. Kam gjetur shokë që në tipe në ngusht. Ma ka thënë në faktu Lili Mani, kur filloj gjithë pjesa e sezonit Dancing with the Stars, që do fitosh një miket përjeqme dhe ja ku jemi sot, pas 6 muajsh. 3 minuta për para mbritjes së Ledrit në top form në event, zbarkoj Sara. Unë mund të kem shumë pytje për albumin me cilat mund të anisja këtë intervjist, mirë po duat anis me mënyrën si po dukesh. Dhe me thonë, je duke shkëllqy në të zezë. Po pëse ke pas disa opcion, apo ke qenë mes disa alternativa për duken sonë të një ditë të veçantë për Ledrin, apo ka qenë e para? Kjo ka qenë e para dhe e vetëmja. Dhe me thonë, ja kam lënë komplet në dorë Drenushës, i kam thonë, më bëjtë qëfar të dua është ti, vetëm ti e të zezë, edhe kjo është rezultati, më pëlqeju. Me të farën që e kam vesh, që s'më ka ndodhë asë njëherë me një fustan që sa ta vesh të më pëlqej dhe të më rri mirë, kështu që nuk është merita ime, po është merita e Drenusha Gjarës. Po, kur është dhëtë një punë shumë e madhe e Ledrit me një super album, me super këngë, me stjera që dhe bashkëpunime, po më interesën Ledri sa ka qeni përfshirë në aspektin e stresit që mund të këtë pasur për realizimin e këti, mëse kalon gaming, mëse kalon të luajturit në për punën albuma, si ka ndru këto kohë kjo pjesë? Jo, do më thënë, Ledri ka qenë aq i stresuar sa që edhe nuk ka pasur kohë, nuk ka pasur fuqi që të luaj, dhe sa që kemi arrit në një pikë që unë të dhe po, e di qa, shko luaj pak, luaj e një një ose dziloj që të qëtësohesh pak, po që shpresoj që sot shkoj gjithka ashtu si që aji e dëshiron dhe që të ketë sukses, për këto jemi këtu. Mos më thuaj që do jetë hera e fundi për këtë vit që do të takohemi në një tubim të madhë, për shkak se po flitet e po përflitet, ajo dasmo në për TikTok, le të themi që nuk do ketë se unë do e kësha marrë vesh. Ja, ti do e kishe marrë vesh, Angel, jo nuk ka dasëm këtë vit, nuk e di pse e kam thënë këtë gjë, në base sepse unë zjerë foto tek saloni Drenushës, apo i Valdrinit edhe thjesht, janë foto nusësh që mua më pëlqen edhe unë i fotografoj dhe i nxjerr, po që nuk do të thotë që do i vesh unë ose kam shkuar për atë arsye aty. Jo, nuk do martohemi. Edhe pjesa e stomakut e rrafsh nuk kemi as pritje të mbyll. Po pra, se ne jemi dhe do psu tani. Yll, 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 do më thonë. Faleminderit. Kënga e preferuar albumit cila është? Përshëndetje Heiter dhe Gjendja për momentin. Se mua më ndron shija kështu. Kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit shumë gjithë. Pas një punë të lodhshme, goxha stresuese në album, reperi duke i qetë për të shijuar mbrëmjen e madhe me të ftuarit të shumt. Kur shoh këto kamera, po ju mësuni një kamerë me pas për para, po më bëni mundi në portën pak. Po nina te, për mirë, kom njerës shpirtit, njerës familjarë, kom kolegë, ofrë që kanë orë sonte, shokë të shkollës, basketit, të punës,
edhe disa fans sa që më kanë shkruaj, kam thonë po mëre hajde nisi një nalë kërkosht e dera, kushdo që më kanë shkruaj, kam thonë jeni të mirësarë dhe njëm shumë shumë happy edhe me nësë po pres me dalë me kënu albumi sotë. Shumë shumë happy me që akon bo edhe i kësha falenderu edhe Lisin, Rezonin edhe Big Bangin, gjithashtu edhe Panda Music, se për punën që e kam bo në këtë album. 2-4 karriere dhe sa je gati next studio mas tyne 20 vjetve? Sa një është? A gjithqyrë se tu e realizu që të album, tu e realizu që të promovim, a dhe e se besjoni këmë po me zisë po pres me hinë tretin. Ledre! So... Ma për para e ka të pojit. A e këthirë na i hejterë sot promovim ajo? Hejtera, ja, hejtera të largë. E tërat kanë ndek, për që asaj kongë, për më do këtë pak një shukot të shka. Me pak vënes, më bërëtën edhe tre shok të mirë të reperit, Blerim Destani, Noizi e Yll Dimani. Një këngëtar ose reper që kam bjetu gjithë të vite nuk është kotë këtu. E këtonë, është relevant akoma. Të ftuarit po knaqëshin me muzike shoqërit e mirë, të rikësa ishte pandar nga miqë të saj të Bigut, Dags dhe PM. Momenti që lederit të ngjitej në skenë. Hitet u performuan një nga një përfshirë duetet e një goat për ty. Momenti kulminan zuri vend kur u performuan një nga këngët e preferuara të Sarës, e cila dhun gjithë në skenë. E vendi vazhdoj dhe për rreth një orë. Në fund reperi zhdoj të falenderoj si që shpreh për pik të qefit Skivin, bashkëpunëtorin e tij të dikurshëm që mungoi e me gjasas nuk ka pasur ftesë. Këngët albumit për publikun do vazhdojnë të shpalosën për gjatë sezonit të nxehtë me videoklipe, të cilat tashmë vetë janë përfunduar. Le ta ngrejmë një GOAT për The GOAT.